ishte vetëm çështje kohe dhe ajo kohë ka ardhur. Viti 2023 ishte viti në të cilin për herë të parë në histori konsumi energjisë elektrike nga qendrat e të dhënave në Irlandë tejkaloi ato të gjithë banesave të vendit së bashku. Google, selia europiane të cilës ndodhet në Irlandë, konfirmoi disa ditë më parë se qendrat e saj të dhënave ishin përgjegjëse për një rritje prej 48% në emetimet totale të gazeve serë në krahasim me vitin 2019. Teknologjia e lartë dhe arritjet e saj kursejnë në masë të madhe tonelata letre dhe parandalojnë proporcionalisht prerjen e pemëve për prodhimin e produktit në fjalë. Kjo kontribuon pozitivisht në procesin e arritjes së synimeve klimatike për reduktimin e ndotësve në planet, të paktën nga njëra anë. Nga ana tjetër, megjithatë, kjo industri konsumon sasi të mëdha energjie, duke emetuar ndotës të gazit serr, si në rastin e qendrave të dhënave të Irlandës. Sipas statistikave, këto qendra përdorin më shumë energji se të gjitha banesat urbane të vendit së bashku, duke rrezikuar arritjen e synimeve klimatike. Konkretisht, numri në rritje i qendrave të dhënave në vitin 2023 përdori 21% të totalit të energjisë elektrike, një rritje me 5 herë më shumë në krahasim me sasinë e vitit 2022. Për vitin e parë, qendrat e të dhënave të cilat mbështesin Irlandën si një qendër ndërkombëtare të teknologjisë lartë, tejkaluan në kërkesën për energjia të shtëpive. Këto të fundit konsumuan 18% të energjisë totale të rrjetit kombëtar në vitin 2023. Ekspertët nuk kanë hezituar të shprehin shqetësimin se rritja e papritur e konsumit të energjisë, e cila vjen nga qendrat e të dhënave, mund të prish objektivat klimatike për të frenuar emetimet e gazeve serë në Irlandë dhe në të gjithë kontinentin e vjetër, një rritje kërkesës për përpunim të dhënave, e nxitur nga përparimet e fundit në inteligjencën artificiale, mund të bëjë që qendrat e dhënave të Irlandës të konsumojnë rreth 31% të energjisë elektrike në vend brenda 3 viteve të ardhshme. Rrjedhimisht një zhvillim i tillë do të eklipsonte kërkesën për energji elektrike nga familjet irlandeze urbane dhe rurale, të cilat së bashku përbënin 28% të kërkesës totale për energji elektrike në vitin 2023. Përveç kësaj, mbi konsumi i qendrave të dhënave do të ushtronte presionin mbytëse mbi konglomeratet e teknologjisë së lartë për të investuar edhe më shumë në ndërtimin e burimeve të tyre të rinovueshme të energjisë dhe për të mbuluar nevojat për furnizim.